Afro. Yani şu sulu mu afro? Sen kuşu kime kalzu? A po don ti me anis vitra sa une? A ku ini gamera un jam Hamza. Nuk jam tu thon une mo ku ini gamera. A ku ini shok un jam Hamza, ky është zdikush edhe edhe ky është Chanel jam. Un e kom pa pse s'kena qit 2-3 ditë. Kështu jo 2-3 ditë, po mrenda 6 ditëve veç kom postu 2 video. Du me thonë, kjo është ekstrem, se njeri kur nuk poston video në YouTube, subat blokohen, nuk po hec internete, kështu që kur po poston gjithë ditë, njeri arrit edhe YouTube-ja e bën ato rekomandit, kështu që për 6 ditë ko marrë rënje fatale të poshte, subat jon të hec, amo jo që shkom dasht une, kështu që Hamza i ka fajet, jom të lujt, ton kohën o të lujt, ka dole une, jom të full, e dyta herë që e kam ajin video. Njerë e maki i posht, në kuzhin, që ashtë maki i shtu. Tretën herë, qatë minutë që të ma esh, ose komt, ose durt, ku piti thyrë, ku mi përdorë, si ku që është ka lipta. Okay, fine. Kështu që Hamzën jëmë të e lutë tonë, ditën me bo video, ju kure shëni në rrugë, thuni Hamza, që? Thuni Hamza, bo video. Bo video, së unë jëmë su me Hamzën me bo video. Kështu që une, ku përgatit diçka për juve edhe për Hamzën këtu me pa ju këtë foto, do foto jënë si që shkini pa në titull, nuk është që ashtu që shpo do këtë jënë fotot të mira, i këmë përzjedh 11-11 foto, jënë të bukra edhe kështu po nisi me fotot para. Qarë Hamz? Hapje bëthë, në? Ja, ja, qërë, ky njeri e kanë zgatë dorën dika kështu për para. Kjo ka kalu edhe dikush e ka fotografua, mo doket se kjo, ky njeri këtu e ka dorën e gotë edhe pja arin dhejt e farmerkat mi a kopë mbas farmerka. A po kuptan, shumë mirë. Kena foto numër 2, fotoja numër 2 doket se ky njeri normal si që shëshini është ullun në Grand Scooter, po kur e këqyrni shtu, për shambull telefonin ku ja këqyrni, me këtu ju doket se helmeta dhe koma këtina është trupi një femnes dhe koma tjetër është koma e një femnes, kështu që doket se kishe femne atë i gro motorit të shumë foto interesante. Shkoj me foto numër? 3. Fotoja numër 3. Fotoja numër 3. Paramendoni jeni në autobus. Pa bënoja bashkë të shumë mulli. Më ndodhë. Pa ndoje një ullun në autobus edhe veç këqyri rastish kështu edhe shëni tu ju këqyri dikush direkt në sy. Po në fakt kur kush nuk ka tu këqyri shtu, këtu jo në gazetat edhe në gazeta është e printu me fotoja e kësaj gruje ku doket se që kjo është krejt komplet kështu e ka trupin edhe tu këqyri kështu. Deri sa kjo uran me ndime të thonat edhe sa ku me mbri se më ka kap me lujt Fortnite. Ha? Shkojmë fotoja numër 4. Fotoja numër 4 përshojmë një njeri edhe pak që ditë shumë durë piqtuj dy par kra, kështu që përspjegoj me njere këtë foto për juve që se kuptoni. O shumë interesant se ose femna ose dikush e këtina e ka përqafu në bas këto edhe nuk i shijet kryt, në bas kësajna i shijet veç kryt e këti njerit edhe përshamull me mlu këto kus që shijet këtu do këtë si kur kjo njeri u shtre që është të që edhe të këqyrë diqka. Shkoj me foto numër 7. Me si numër? 5. Numër 5. Fotoja numër 5, ku zëtnia u dojnë me femen në park edhe do këtë se ullë këtu, po qërën i qa ka vesh kjoj, ka vesh minic edhe shtikla kjo njeri. Po në fakt sështë që është trupi këtina është në bas kësaj feme edhe këto foto interesante kështu janë një iluzione shumë të mira, kështu që zëtni i veshë u tjetër arë ma mirë ose delë fotografi ma mirë. A që është mundë? Shkoj me foto numër 7. 6. Këtu e kena një qikë, kishe ka dasht, ja ka bo nones ose babes, delë pak ma tona, une ju pikësajna me gra, e ti ma bë një foto. Nona vetë ja ka bo një foto, edhe kjo, kur o shku e ka printu foto nëse ka dasht me qitë Facebook, ka patë të gjitha shumë interesante se flok të esajna shien edhe ftyri i këti zogut madhë shiet
taman fytyrë sajna, du me thonë perfect, e kanë koha pashtu perfekt. Edhe shkoj me foto numër 7. Ha? A o 7? O, fotoja numër 7. Hamza s'mundet me po këtë foto. Mundet. Këtu e kena, këtu e kena një qik, ku shtrek kjo qika. Kjo qika ka fëtyrën e... E njerit, a? Ku shtrek kjo qika edhe... Djali. Ose djali. Ku me dit që ku kon të bo, ku kon bazen dika, ose veq u dalë në balkon të rizit, kanë diku diqka po shirë që dika, kanë diku diqka në telefon, u kon e lotë shme ka skaju telefonin, edhe e nashta dili i karo në ftyr, ka thonë mos me mra dili në ftyr, pe qesu ne këto gazeta, mos ma djek dili ftyrën teme, mos ma hek arminin, mos me mi djek vetlat, edhe ka qitë këtë gazet, edhe u dokë se u shtrejnë një djallë me trupë të feme, para me ndo me pa, mu pa shtrejnë dikush, me pa kalu dikush këtu, edhe me pa qito, edhe me fotografu. Shkoj me foto numër 8. Foto numër 8, i kena 3 femna qëtu. Po, kjo femën si që shpeshe Hamza, kjo veç që është ullu, kjo ka fotografu. Po, diçka interesant është këtu të që kjo femna këtu, që kur shkoj shte poshte me këtyr mund është mja po pak zuzen. Bëthënzi. Kjo e ka bëthën. Po, në fakt Hamza, kjo nuk ka bëthëra kësaj. Kjo është kroj, që kjo pjesë e kësaj qike, qërëni. Qëra, unë të dashtë me qitë, unë të dashtë me qitë kështu me du. E, dhe këqërën i qështë doket kjo, se ta man du me thonë perfekt e kam kap kjo doket se është cula. Qështu, u kry me këtë foto, mos këqërën i shumë bëth ju djema, se ju dhem kry tëna edhe dora ju dhem. Picture number 7. Nënt. Du me thonë para me ndonë martosh, martosh me një gru e nuk e din se e ki gru në gjys kalli, gjys një riu. Po që ki kalla e ujnë bita, po? Po, normal, nuk ka për një me. Shkoj me foto numër 10. Yeah. Foto e numër 10 ku Hamza u habit që ta shtu këqyrë këtu në rumbullak mranda. Edhe unë e mund ka habit në fillim kjo foto ku më këqyrë. Pse kanë qitë këtë rumbullakin e kuq, qa ka interesant këtu unë njerë i kom këqyrë këto lule mas pari. I komat me këqyrë qka është kjo e te kosht, po në fakt unë e kum kuptu se dikush tjesht e ka qitë këto që cilët rreth belit lahopas di që shtirët ajo, edhe veq e kalon aty edhe ka fotografu, kështu që shumë njeri u mundu këtu me gjithë dalimin. Nese e kini gjithë ju dalimin, Allah ju kohë, du me s'ko mujtë me gjithë, e kini gjithë i dalimin, ja. Po s'ko dalimin. Shkoj me foton e fundit për sot, fotoja e 11, ku mundeni me pa një gru djetër edhe një njeri djetër nëse këqyrë një shtu. E shini ftyrat këqyrë gjithu, amo veç këqyrë shtu edhe e shetë që këtu ju në sytë, huna edhe goja kur këqyrë këtu. Amo në fakt, kur këqyrë drejt e shenë një njeri është tu im shu gitarës, tu jazik se i femnes kjo femna që tu ujë, ka qitë diçka në kryjë të ndigu. Shkoj me foto të radhës. Nuk ka foto të radhës. Veq e kaq? Veq e kaq. Kena përgadit për sot veq e kaq. E ta shën bas. Na, kena me bo që si emisione ma shumë. Veq ty duhet me të shkop pri Fortnite-i. Du me thonë me të kop, me të hek pri Fortnite-i. U këpu të lujt ditë e natë në Fortnite, s'kom që kam i bo. Sa e përshkullës? Sa me për shkollë. Po shko dhe polu në tonë ditë në Fortnite një që kënë dinerë s'po unë me kapë. Qysh me? Kur e ki kapë që kënë dinerë e në fundit? Dje. Logan Paul vs. JJ, a? Kësë... Unë e me Logan Paul, ti? Qëre që të që më thonë? Sa si? Që qëta është po du me të kalëzone ty diqka? Du më gëndzi. Krejt YouTube-ja 90% që tash, s'po thonë 90%, amon 70% jënë thmi. Du me thonë mosh tonde. Edhe ti nuk e she që po bojnë filma këta. Këta janë të bojnë filma. Që e ku anë e në live. Ka dole, unë po t'kallëzaj, e di që unë ku anë live. Këta janë të bojnë filma. A këtëri mo kjo? Ba. A po kuptëm? Ky zëtnia, qëre, jo, nuk po thoma këtëri mo është ata dy që zdojnë more, po dojnë more. A mo po del aty
Me fjalë, me ta kopiu Konori me që ka bo me fjalë, ja bëj kjaj Jake Paul. S'po di që kjo promukon që rejnë kështu, e kish re Logan Paul e kish thuj se Logan Paul kon vëstrë, dhe si gjutë që është mu vëstrë, mu gjutë kështu. Logan Paul u kon ashtu e kish re. Amo për boks nuk di, kre tjetër që është sporti. Boks kësaj po ushtron një gjithë vitin është ta ma shumë. Saj po s'do me thonë një boks veç i krynë krejt punë. Kështu që unë për veti nuk kom e hi me këshyrë qatë video heq veç kom e këshyrë fundin me këshyrë. Kush ka fitu po më intereson. Fan deri që e këshyrë qëtë video. Qërë ku je, apëshaj më basi sajna. Fan deri që këshyrë qëtë video. Mos saroni me bo like, share, subscribe. Kur s'ka bo subscribe e kini free edhe shijem video në ashme. Jeni më të mlajt. Jeni më të mlajt, thash më s'pe haron. Shijem.